Ka thënë Allahu te bareke ve teala, wa minan nasi men yaqulu amanna billah. Për njerëzve ka që thonë, i kemi besu Allahut. Wa bil yawmil akhir, dhe ditës së gjykimit. Wa ma hum bi mu'minin, ama ata nuk janë mu'minin. Ata nuk janë mu'minin. Ju khadi'un Allah, ata mundohen të mashtrojnë Allahum. Dhe vini rejtë që saj fjale, mundohen, që shumë rëndësi. Sa ata së mundë me mashtrojnë Allah. Walle dhine amenu, edhe ata qka kam besuar, këta mundën me mashtrojnë. Wa ma yakhda'un illa anfusahum, ama ata nuk e mashtrojnë për vetë vetveten e tyre. Wa ma yash'urun, ama nuk e ndin, nuk e ndjejn. Ktu ka shumë mësime me lejen e Zotit te bareke ve teala, do t'i përmendim disa prej tyre. E para është se paska prej njerëzve që kanë menduar se imani është fjalë. A paska? Paska. Ka për njerëzve që ka mendojnë se nëse thojnë kena besu, ata kanë besu. Allah o thotë, u e ma, humbi mu'minin, ama ata nuk janë besimtarë. Pse? Se nuk i kanë imanin në zemër. Do më dhe mundet dikush me thanë, kanë besu Allah, që si këta. Edhe ditën e gjykimit. Dhe djetarë kanë thanë, pse Allah i ka përmenjë për munafikat se i besojnë qëtë dy cilësi, ata kanë thanë në tjera fjallë. Kanë thanë se Muhammed është dërguri Allahot, besojnë në gjennetin, besojnë në zarmi, këtë i besojnë, pip, me gojë. Sa Allahu ja ka përmendë veç dy. Allahu po ju thot, ata i përmendin senet më të mëdha, tjera s'ka nevojë me përmend. Pra do të thonë Allahut, edhe ditës gjykimit i besojnë, s'ka ka nevojë tjera. Pra Allahu na thot, ekziston prej njerëzve, minen nas, prej njerëzve, çka kujtojnë se me fjalë besohet, ama nuk besohet me fjalë. Patjetër është vepra. Andaj el sunneti qatibatan, pa përjashtim kanë thonë, el imanu qawlun wa amal, imani është fjalë dhe vepër. Fjalë dhe vepër. Do e mos vepër më pas. Po mungoj vepra, s'ka iman. Nuk ka iman. Mirë po, këta mendojnë se me të thanë me, mundet njeriu me qenë besimtar.